Mirë, kam një pyetje me qenë historian. Po, patjetër. Ju keni qenë ministër i jashtëm kur homologu juaj në atë kohë ishte zoti Pangalos. Edhe zoti Papandreou. Po, unë flas për zotin Pangalos. Po. Dhe zoti Pangalos është nga ata studiues të huaj që ka pranuar që është arvanitas, po. që flet shqipe kështu me radhë. Nikos Dendas, Dendias, kështu ja themi, është arvanitas gjithashtu. Jati, Spiro Dede, Dende, Dende, dhe më ka disa variante mbi emrash, ka udhëhequr dhomën e tregtisë në Korfuz dhe është takuar nga i gazetar shqiptar shumë vite përpara dhe mirë që mbante në zyrë portretin e Skënderbeut, po fliste shqip lirshëm. Tani në pikpamjen e marrëdhënies, këta ministra të jashtëm arvanitas, si ndjen, cila është ndjesia e tyre kombëtare? Me që është dhe puna e sensus, si të në qofë të punë të njëti sensus në Greqi. Shumë e mirë pyetja. Tani për, unë nuk e dije që Dendias, varet si e shqipton, po, po. Se a i kështu e... Familia Dede është. Po, familia Dede dhe Spiro Dede është nga diku midis Vunojit po, dhe... Nga fshati Ilias. Iliasit. Nga fshati Ilias. Ashtë dhe dërmiju ndoja të toshë, Iliasit. A i ka shkruar shumë vite të shkuara dhe unë e kam në shtëpi. Ka shkruar një libër për Himarën. Ashtu? Po, po. A këte nuk e di, a këte informacion nuk nga. Ja, këte di unë. Kam shumë vite që e kam atë librin. Dikush ma ka dhuruar me që kishtë bënde me Himarën. Dhe unë e kam në shtëpi. Po tani po e bëj lidhjen, ju ma thato, nuk e dija. Asu se dija, deri dija. Ashtu, nuk e dija. Ka qenë Arben Lala, dhe që e ka shkuar. Domthon gazetari që e ka takuar dhe që fliste shqip quhet Nebil Çika. Unë di me këtë emër e di që kam një libër për Himarën në bibliotekën time në shtëpi. Por kjo nuk do të gjë. Edhe Pangalos ka një diferencë për mendimin tim. E Pangalos është si studios shumë serioz. Pangalos është trashëgimtar i brezave arvanitase që kanë zbritur që në shekullin e 13 në Greqi. Dhe është nga ta arvanitasit i rritur në Elefsina, në të ardhur nga Kakavia para se të ishë në Athinë, po, po. Është një rajon aty që quhet Elefsina, unë kam patur rast se kam shkuar, Pangalos më ka treguar dhe shtëpinë e tij të gjyshes, edhe më thoshte që gjyshja ime, tha, nuk dinte greqishtë. Pangalos fliste dhe flet, pak shqip, kupton shumë mirë. Unë kam qenë atje në Elefsin, më ka quar, ma dje një titull njërët prej gazetave më të mëdha greke në kohën që unë po vizitoja zyrtarisht Greqin, kur Pangalos ishte ministër i jashtëm, në dha një dark pikërisht në atë restorant të si që kafene, si që kanë grekët, ku qëndronte gjyshi ti generali Teodoros Pangalos, generali famshëm i vitit 1125-1126. I vetmi që kanë njohur minoritetin shqiptar në Greqi në 1125-ën, dhe minoritetin shqiptar ishte qamëria. Dhe atje kishte një mbishkrim në një dru, këtu rinte i madhi Teodoros Pangalos, jo i riu, i vjetëri. Po pra, i vjetëri, i madhi, senior. Dhe pra, unë e kam njohur Pangalosin mirë dhe Pangalos si vdise shqip, Pangalos ishte, është një dimension tjetër. Kurse Dendias kam për shtypjen, nuk është arvanitas në kuptimin e brezit të parë. Aja, kuptoj. Është i më vonëshëm, sepse mardhën... Në ka humbur identitetin, thua. Mardhën, jo, nuk e di, qështë e identitetin, qështë e vetjakën, qështë e personale, po. Qështë e personale, por... si shumë himarjot që kanë dhënë e kanë marë historikisht. A nuk është arvanita, është nga himara, po. Nuk është arvanita. Këtë është nga bregu, po. është nga bregu, pak të nga i jati, dhe me Korfuzin, bregu ka patur historikisht lidhje, marje, dhënje, edhe ka pas lëvizit. E qartë, e qartë. E shpjegohet, e shpjegohet, diferencë e shumë e qartë.